Ky frut, i cili jo vetëm është i mirë për shëndetin, si të gjitha frutat, por dhe për mbrojtjen e shikimit, konsumohet rall. Ai bën mrekulli dhe vetitë e tij të dobishme janë të panjohura për publikun. Po flasim për kivin, frutin që vjen nga Kina Jugore. Kivi është i pasur me ujë, ndërsa veprimi i tij antioksidant luan një rol kryesor në krahasimin me frutat e tjera. Në fakt, kivi përmban një përmbajtje më të lartë të vitaminës C sesa portokalli. Gjithashtu, përmbajtja e tij me fitokemikale me aktivitet antioksidues, si luteina dhe zeoksatina, dhe janë buroj për shikimin ton. Arsyeja kryesore e humbjes së shikimit është degenerimi i makulës dhe kivit mund t'ju ndihmojë që t'i mbroni syt nga kjo. Ngrënia e 3 racioneve kivi në ditë redukton degenerimin e makulës me 36%. Nivelet e larta të zeaksantinës dhe luteinës besohet që kontribuojnë për këtë efekt. Një studim nga Universiteti Oslos zbuloi se ngrënia e 2 deri në 3 kivi në ditë ul në mënyrë domethënëse riskun për mpiksjen e gjakut. Gjithashtu u zbulua se kivit reduktojnë sasinë e yndyrnave në gjak.